Një super atmosferë në palestrë Minatori. Klasikja basketbollit. Trepça Sigal Prishtina. Wilson. Një për një me Grant. Lëvon të përtimin, Wilson ka foul, pikët pranohen. Gordon, un back to open, arin që alargoj ka krugi këndër zbrit, është bëllë nësën se qire, në palukaj. Për Wilson, nga anë, është bravon treshe, shonon! Derek Wilson! Në mesin e dy këndër shtarëve, dhe të ruhet të nëzirë tobin ashtë për Airizën, Airizën për Grant, në preset të kohës, bravon gjuajtje për tre, në në fund shkon brenda, një gjuajtje për skuadrën e trepës për par tash, ka krukin, Shepsira Sulman, për pakohet, ka Andrew Gordon. Hot, në qendër, pasimi për Brown, tash për Airizi pa penguar, pravon për tre, trilion Airizi. Airizi, një hook shot, arriti marë pas ditë e lesoni, për shënuar pikën e pes. Airizi, pasimi për Zekiqi, në shetë e lirë, Zekiqi, shëpje për mrekulli për Brown. Të kemi timeout nga Mura Bilge. Vardon bojtumin Dardani, lirohet për tuajtur me Thomas, i cili lëviz buko në pjesën e lyër për shënuar. Grant, e zitonë në gjuajtje, dojë bëj Zekiqi nga anash. Shënon Zekiqi. Pasimi për Jakmir Zeqiri, Zeqiri shërben për mrekulli për Thomas, ka faul, and one. Lëviz mirë Mehmedi, shënë depërtimin e Mehmedi, të arrinë shënon me faul. Grant, dzirë topin për të mushit, mushit në balore për tre, marë në fërqë për trezja, për Mikaile Mushit. Në kanë lojën e për një me Gordon, Thomas, o, që farë pasimi bugur, që prerjen e, Derek Wilsonit që zhenon pikën e 12. Nuk ka pik Mushit, lejson Zeqiri, vazhdon bëjt topin Gordon që ja vjell dhe zhenon në pas, Andrew Gordon. Kanë mbrojnë shumë e mire, Mushit që arrin të avjell topin, këndër zbritja, pasimi për, I fejgje I papenguar anin për pjasë topin e kosh. Berisha blokohet, nga të mushish, ku të shpriter të ti, Mikaile të mushish, fenomenal, në dy dhe parte dhe lojës. Leston Zeqiri, pasime për Kakrugin, arin të rikoveron topin aminor. Këndër zbritja është Mikaile të mushish, pasime për I fejgje për të barazuar, në 35. Mushish për Zekicin, Zekicin nga anas për 3, bang bang! Samir Zekiqi! Thomas, në fënja me I fejgje, Thomas me forës mundot të jafruat koshën, Lëviz Bugur pasimi perfekt për Kakrukin. Eston më së miri situatën, arindje të topin Aminot, Aminot për tre! Aminot! Nuk shkon kombinimi me Kakrukin, Aminot që vjetë topin nga prapa, Thomas që është të thonë hot, arindë që nënë me tabelë. Vizmi Palukaj, në gjysëm distanë, gjuajtja janë Palukaj, rrinë shënon. Lirot në topin Thomas, I pabenguar Palukaj! Them për të mushicin nga anas për tre, Mikaile! Të mushis tjetër treshe! Ate, viz bugur, përdur të abine, nuk ka pikore për mishon! E lajqa I fejgje! Berisha, arin dirohet, për nëzirë të topin të Palukaj, Palukaj, për Berishën, që arkullon bugur të topin skuadra, Prishtinës Dardan Berisha, më në funksionën, treshën e parë, Zekiqin nga anash, për t'i përgjigje, Dardanit e banë, Samir Zekiqi, 54 me 29, Berisha për Thomas, prerje, shvalë vizë e bugur nga Wilson, për qanë mbrojtën e treshës, Palukaj, Berisha, Stuart Grant, pasime shumë I bukur për Thomas, pikë të leta. Zekiqi për hadë në balore, për tre shënon, në minut, 64-59. Në presion të kus, Grant, mundohet të filmoj kushën, bizë dhe qirin, një gjuajtë shumë e kashtirë, arrin të qoj brenda, Adam Grant. Airizi, shë koridorin, për mrekulli bën deportimin, trilion Airizi. Wilson shë koridorin, pravën deportimin, ka faul, pikët pranohen. Pra në ka Berishën, hatë edhe 4 sekunda, hatë, nëzirë topin jashtë. Brown për 3, në qëfar momentit të nënë treshën. E qitë e tjetë, në mire dridonët, në në të mbëdjet pikë. Ma I daluar I në ndeshje. Pasime për Palukaj, edhe kështu do mbyllet 80, 75, Trepça që shë jënë, fitorin e 4.